Ish president i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka fajsuar retorikën e rivalëve të tij Joe Biden dhe Kamala Harris për nxitje të sulmit të fundit ndaj tij, duke thënë se i dyshuar i armatosur dhe proj për shkak të gjuhës shumë nxitëse të demokratëve. Ai besoi retorikës së Bidenit dhe Harris dhe veproi sipas asaj që dëgjoi. Retorika e tyre po më bëjnë shënjestër, por unë jam ai që do ta shpëtoj vendin dhe ata janë persona që do ta shkatërrojnë vendin, si nga brenda ashtu edhe nga jashtë, ka deklaruar Trump. Republikani tha se komentet e kaluara të Bidenit dhe Harris e konsiderojnë atë si kërcënim për demokracinë. Ata janë kërcënim i vërtet, deklaroi Trump. Si Biden, ashtu edhe Harris thanë se janë shumë të lumtur që Trump është mirë dhe kanë dënuar dhunën në politikë. FBI konfirmoi se të dielën pati një atentat ndaj ish-presidentit Trump në një fushë golfi në Florida. Sipas autoriteteve lokale, pjesëtarë të shërbimit sekret të SBA-s kanë gjuajtur në drejtim të një njeriu që po drejtonte një armë të stilit AK-47 në drejtim të Trump. Pas kësaj u arrestua autori dyshuar Ryan Ruth, i cili u paraqit të hënën në gjykatë. Ndaj tij janë ngritur akuza për krim me armë.